Qëta për me ki pëlqim të une, po shumë okej, e mu po më vjen mirë në njëjtën kohë, se unë e, e, e kuptojsha që... Një sekund, nëse kum pas për ty 0% muj mu betu, mbellën tam edhe mamin tam, që është sani i fundit që Benita e bën për një mashkull, është sani i fundit. I fundit në këtë botë, po edhe i fundit po më vjen mërzi me thonë. Atë sa nuk e bëj për, për san se bën Benita. Nuk jam asi niveli. Nuk ka ndash me ndodhë. Ti nuk i din shumë sana. Nuk po du me ditë unë me ta. Nuk i din shumë sana. Nga, një mashkull nuk ka nevoj me ditë që janë të bo mes femra. E nez ma ka për radare erdha të fola, kështu që më betove që nuk dush me fol as sot, as nesër deri në prime, nëse dën ti uh, me bisedu, unë e kisha bisedu me ta në prime. Unë e i rregulloj senet e mia personale, se që tash po e kapi pse më ka shti në dhomë gjumit, me ta, në detyra të shtëpisë. Këto jam të e po. Që ta reagova unë? Edhe reagoj. As nuk ma nin. Amo, unë apet se apet e marrë si se kam qare, se o, është e, kapiteni i javës. Unë e respektoj, edhe unë e vazhdoj. Amo unë e bllokën e ka që mëti. Që mëti ku. Ma je të reagu në mënyrë xheloze. Benit. Në në... Jo, jo, kështu më si. Hajde. Nuk jem të them që, që kjo është e Benita keqe, veç se ti je ma eksploziv, nuk është i mund sanet më ranë. Edhe i dim, tha, kjo është ka njerë. Mos, e veç pak. Rre që të këshër. Po i dim një. Unë e I di dim që... një, e din që unë eskaloj. E, eskalon, po... që Edhe ato- une, une e mys, krejt, e kapi, Jo, edhe dal nuk jashtë, mos. as nuk Jo, ma jo. nin. Amo jo. Unë nuk ta toleroj, që tu dhe se t'jam unë që të, nuk ta toleroj. Mys në atë kuptimin, Jo, se jo. se mys, po po Sa menoj... të thonë ashtu. A tash nuk toleroj se ki ma shumë kapacitet, se që... Mu me më provoku, jo, le ta kuptojnë. Po këtu jem në provokim. Provokime të lodhta po jenë mes dy, dy, dy njerëzve që Dy çka? çka, që duhen, hajde po pse? them që duhen. Po jenë mesa? As tash e nez... Po jenë mesa? E nez peqet që... Hajde folim Ramja. Jo, jo, këna me krysh tash, më me kam qëra punë. Ah, okej. Okej. Ti herë po du, herë s'po du, si ju që Me herë s'po mua du. problem. Nuk është problem, po dhe me mua problem, po unë nisan e di Hmm, Hajde. që ty radi nuk ta prish. Më rrëtlu ke shpia. Radin? Që qysh Radin? Rahatin. Aha, Radin, okej. Okej. Që bi bjen kjo? Që i bje që në qetësinë tonë nuk ta prishi. Apet Okej. që një ta fjalë veç ta ndrova fjalë ë, frazën. Okej. Benit. Mm. Shumë shumë i të bon gjestet të mire. Ani do, okej. Hiq, Janë mo. gjestet e mia. Këshyri ti gjestet e tua pa lidhje, që i Shërëm bojnë. kështu? Mos më prek. Jo, jo, ti më preke. Unë e po të preke se e, në që të moment që e prek dikon, e toleron me të prek. Kështu që e kështu më sy. Okej? Të largoj jo veç pak. Okej, që tash ti e marr vendimin, nuk ku ju, do më thonë ma dhove një asi. Çka? Jo ku gjatë, tash Qa është ta shumë japa? okej. Qa ta japa? Më largu. O, ta respektoj. Nuk e do të prek, veç kështu Jam më sy. hala nervoz me ty. A, unë nuk jam nervoz me ty, jo. Mm. A, pse? Se princesha do të mu trajtua, po? Mos kesh. Për Jo. gabime e ftua. Ai do të me di që më trajtu. Ja, po ne... Hyge! San. Miro. Atë që. Gez, se komplike janë. Shumë bekja e ronë, po të se Jo, Moj Hygi, qa me bo? Si qa me ba? Po më dojnë quna. Po kështu do e boni... a peshe? Kështu do e bonit po t'ishit jashtë Big Brotherit? jo, ne kisha menaxhu Ka i tjetër. shumë do ta, Jashtë Bigot. do ta komplikoni? Jashtë Jo. bigot, Hë.